babam, Lutem, mazvele. Vetëm si a boj e në fatu e panane, no, bab. Vija ime dashur Qiponja, sot dërisa ishë t'je në pun, erdi një shok i babi tënd, që ishim bashk në ushtrinë qëllimtarët të Kosovës, dhe ma solli këtë album, që babi i kishte fshiur, diku në vijat e fronti, të një shkëmguri. Oh, gjysh! Është hera parë që shikoj në nëndime që nga lufta. Sa malë kam për ty në. Bia i më shikonja. Të në dyshë në rije duhet të tregoj diqka. Për në nënë tënë dhe fitore. Që dhunuan, që t'i këtë sërë, a për një post blokut, a. Gjyshja ime, po pse nuk më keni treguar më heret për këtë. Bia ime shqiponë. Dhe në jote, Fitoria, pasi erdi në shtëpi, bori pushkë në babaj të ndërdan, dhe nga mërzia bëri vetë vrasje. O, sa ishte mërzitu ndërdani. O, Dardanim, më falë, por unë nuk mund të vazhdoj të jem kërëa e jote. Unë nuk mund të linë një fmi sërë. Të lutëm, Dardan, kujdesu për Shqiponjen tonë. Më falë, Dardan, o, Zotë, më falë. E doshura ime, të qenë ka fati ime. Në fillim të luftës, ra dëshmurë dhe lau ime. Pak muaj me vënë, ashtu edhe babaj, ka një këti fiturë. Unë nuk e ditë sot e të gjasë të luftë.
por një gjë, jam sigur se futurja është e jona. Jam të mirë të vashura një. Ah, nëna ime, dashur! Vrasjën e babi ti me pash me sytë mi! Po për ty, o nëna ime, isha vetëm 10 vjeqe! Ah, priqyshe! Unë isha aty në malë dëshmitare për babi im, ndërisa më qonë të mua të dajte mi. Unë dhe babi im ramë në një prit, ku ishin disa ushtarë që po mja qkitnin, aty hafër disa shtëpive. Aty babi më ramë 4 qitnikë sërbë. Dhe njëri prej tyre ja preu kokën dhe i tha me një zotë të lartë, këtë e ke për bashorë të ndime, o, i biri i shkinës. E suzo? Zla po Albanski, originale, Albanski gju, bro. Së mu to 50-50 jajti, neqë, dobro. Së të godë vidite, jde, së slobodo, kradite, sve shta tražite, shta vidite. Më që quli? Dobre qërë kuzi. E? A cigaro? Ne, cigaro, ajde, ajde. Idi mi dojë. Ale, birë. Shqipun bjejme. A ti e në shpijet e dojve. Edhe pak metra e shkum. Po, babi. Ufa, babi, më vakëmë. Oću ka život! Dovete te ga ovde! Pobi, crpaj! Në torët Kosovës, lere. Me vrit mua. Pistolet, idiot! Pa vetëm dhe vjetë. Me vrit mua. Unë jam ushtari ushtrisht në torët Kosovës. Maspore do t'a lunaje. Para te dhe do t'a vrasë. Me vrit mua. Lamuri me dikrene anë. Në evre majku ti ebem. I znaq ku Amerikanu. Haje. Haje. Me vrit mua. Haje. Lere vajzim. Quti majmunci. To e kipë për shortin time. I biri shkines. Vini bre. Këto që ma ka shohë Amerikën i biri shkinës. Shqipur. Babi. Është plaguar.
Babi, nuk punët me armët. Lehre, unë hasën e nanës, të ta lëma manet. Ruaj shumë. Babi, të lutem, mos me le. Vetëm si abojën e fati me bananën, o babi. A ti me posht, po vinë qëtë një këtë serë. A dhe nuk dua që në Serbi të jetoj një serbë me zamën time. Dua që zemën të me varrosësh aty ku kam varrosë babë. Dhe larë edhe fitore. Po babë do të të jo manetin. Tan ik, ik bia ime. O, babë. Kanë filluar të sulmojnë Serbin dhe Miloševićin. Dardan, lajmërohu. Gjyqe, mua shpesh më shfaqet babi në ndër. Shqiponi, pse ca? Pse mërzitesh? Bia ime, unë jam në parajz me dëshmoret. Ata nuk qajnë. Jam të lundur që ju jeni të lirë. Busqesheni, këndoni, valvitin i flamurin me Shqiponi, bia ime. Aty është komandanti Adem Jashari, Zahir Pajaziti, Sali Cikaj, Agim Ramadani. Jemi shumë, të gjithë të bashkuar, është Abeja, Fehmi Ladrovci, Eluan Haradinaj, Arsim Tahiri, Gazmen Zeciri, Afrim Peci, me Ilir Kunshevcin, e Ardian Krasnici, me Ismet Jasharin e Tahir Sinanin, të cilët nuk me lënë të mërzitem. Aty tek ne, vetëm djeli ngrohë bia ime. Jemi në lullet e bukora që i nxajmë liris. Aty me mua në parajs,
janë baci Hans, e muj krasnici me pecir gashin, me sharkin e dorë, që i këndojnë me mal liris. Bija im, është daj Osman Geci me nëzirë në bijin, me plisat e barë në kokë, që kanë mal për gjdo plan të tokës tonë dardane. E ti bija ime, flie qepë, se unë jëmë bashkë me dëshmore. Unë edhe dy jetë ti kisha, do jepja për ty dhe për Kosovën tonë të dashur. Ah, babi, mi dashur. Sa më mërziti kjo ndër. Ky mesazh i yt, o babi im. Unë tani jam martuar. Kam një djalë. Dhe i kam vënë emrin tënd. Dardan. Të njanë ty, o babushim. Ndërsa, unazën e nënës që ma patelon në manet aty në mal, kur u hakmore për nënën time. Këtë unazë e mbajmë me krenari sa t'jam gjallë. Birim, Dardan, shko.